Nu kështë e nisë KQZ-ja dhe merë dikush tjetër, apo e merë KQZ-ja pasi e ka lënë dikush tjetër, çështja është që për këtë element, pra në kuptimin e rolit të kryetarit të bashkisë, rolit të këshillit bashkiak, rolit të kuvendit, rolit të partive politike, mendoj që në mos më pak të themi, po le të themi baras me të tjerët, qëndron dhe KQZ-ja në atë qasjen e vetë me të tjerët, kam parasysh partit politike në radhë të parë, janë ato të para të interesuara në fakt të shpjegojnë mbi rolin e këshillit bashkiak, është shoqëria civile, është edhe media, por edhe faktorët të tjerë të cilët në një mënyrë ose në një tjetër lidhen me procesin zgjedhor. Po, kur thash dhe të tjerët, ndoshta edhe arsimi, shkolla, edukimi, formimi. Do formojmë qytetar që duhet të zgjedhin jo politikisht. Besoj partitë politike kanë më shumë interes të marrin votën, pse pastaj se si kjo votë do kthehet në funksion të qytetarëve. Po mendoj që ato kanë për interes, nëse do të isha i angazhuar politikisht të themi, do të kisha interesin që të sqaroja votuesve se çfarë përfaqëson Këshilli Bashkiak dhe çfarë kush dallimi ndërmjet kryetarit të bashkisë edhe Këshillit Bashkiak. Por ju me drejtë thatë që ndoshta dhe kjo ishte ajo çfarë do duhet kisha thënë në fillim, edukimi. Dhe edukimi fillon ndoshta edhe që në kopësht. Dhe ne na mungon në fakt në tërësi, si shoqëri, aspekti edukativ, institucional, i votuesve me procesin zgjedhor, me përfaqësimin e të tjerë elementeve. E di çfarë më vjen në mendje kur flasim pavarësisht se po flasim për zgjedhjet vendore. Besoj edhe kolegët ma konfirmojnë. Zgjedhjet e përgjithshme, ku shkojnë kandidatët deputet që kërkojnë votat tek qytetarët dhe ju premtojnë edhe gjëra që nuk kanë mundësi t'ua ofrojnë për shkak të peshës apo rolit që kanë. Do të thonë, besoj e njëjta gjë në qoftë se do të mundohemi ta kuptojmë në kontekstin e zgjedhjeve vendore, është edhe për mungesën e informacionit qytetarët kanë për rolin e Këshillit Bashkiak, edhe mënyrën se si ata zgjidhen, edhe çfarë ndikimi të drejtpërdrejtë kanë ata në të përditshmërinë e tyre. I ke parë zgjedhësi, domethënë, duhet të kenë informacion